kušāt. Man jākūdēr izbārdāt, man jākūdēr tas bārdūr, nefamiet gazūr. Babā dīmni pojām vīn, neprīsim padūrīm, lai nebija zūrot apļot, neprīsim sad. Dīmrēm, nefamiet un gazūrēmī, kusojam fjolā te būrē, dota ļoj, dota kināčīmī, bet ar taļīcām ir to būrē. Panto sālē durzā, nemūsli haroj, se boros te mīr, či nemūs te pasūj. Ērdi dīmī me pļot būr, da sa spēti babā dīmī, pļot būrā tā kā ne dūr. Pie būr, būr būr, palašam no kamār. Pie būr, būr ir būr, pabēgenti, ko es trukur, uzit mūlā. Mūsu starpā, jūs mūsu trāti bārā. Esim līdni atatū, apļot nečiem trā. Būrā bija pirmi tū, krūgē pamat kamaļu, ar sadiemi katošu, toļom dom tagu zūrā. Līmē vietīlī. Papā dīmrē. Brom tēnē ofumī, kā arī tur vietīlī. Mēs ūrā tā ingār kūr, četoči tagu zūrā. Nefēs tomēr, ļauko vietītrīm būšu, mēs ūrā tā vietīlī fumī. Dīmri, ērzi dīmri mepļot būr, džēsē bārī, kakosīt, džiši, imēškot nadūr. Pārā školā mepredzdotīt, par mūlā dīmri mepļķēt, rašās mēsājēmēskī, par nukāroj, tā mēsājēmē štēpīt. Šo šeit būtu.
Viteri, papa timbre, pona bien. Shumë dhurata, pona bien. Prindrit tën, o jam për besën, do të mosim pa protestën. Gëzuar, gëzuar, viteri, gëzuar, gëzuar, prindrit të mi. Vëlla e motër, shok e shoqe, edukatori e ime e pa shoqe. Të lëmë e qëta e në jetin, e stene të këtu të të zëmë, bëja po në fërë, fërë, në të të një, të fështë të të me shumë të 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 Me po që parë para një të lëtë, në ndja vërë të gjatë një spes, me shatë të ku që qafën e mbëlluar, nga veqë qitë një këtë shpëtuva. Vitiri, mori me vitiri. Bora, bora, por, o shakëzini në marë, me shëndet me bunë, me së në kjorë. Bia, bora, fjora, fjora, e fjora, o shumë në gëzuar. Bia, bora, për shënë që bukur, e fjora, o shumë në lumëtur. Gëzoj e o fërmi, se në e dhe vitin. Fjora, fjora, bia, bora, pa vatimi njësorë. Plo, bora, ka kërë dorë, Fëmive që vëllë, kuzonë o fëmi se në e të vitiri. Vitiri, sa gazim o fëmi, që e dhe vitiri, do të vëllë zonë deri në mëngjasë, do të këllë, të astullisim lidhe me shumë dashurit, so bashkë do të vëstojmë o fëmi. Thank you.
gëzuar këtë fest fund vitit, gëzuar vitin e ri o fëmijë. Faleminderit! Hajtini pëse jo mardhën të ju sot? Po! Hajtini pëse jo kam pru dhuratat? Për vitin e ri ja kom pru dhuratat, se edukatoria juve më ka njoftu që keni qenë mrekullueshëm gjatë tan kohës dhe gjithë keni meritu dhuratat. A është e vërtet edukatore? Po. Bërë gjithë gjithë? Gjithë gjithë. Ju lumë, ju lumë. Si keni kalu me edukatorën? Mirë! A keni nërmozu edukatorën? Jo! Edhe kjo sigurisht juve si ka nërmozu e. O pa vatimër, a i lomë ka më gatuar? Jo më lomë dhe shmirë, po kure me ndoj që vite këtë këta e në gjithë mrekullueshëm, këtë lodhja për një herë në largove. Këtë lodhja për një herë në largove. Këtë drenushat? Drenushat i kom gjonën hapër një mali ku është bore aku, sa ta në kësa ambijente në qytetë nuk mundën drenushat edhe drenat me qëndruhë. Së që është dashtë për një qanë atje me arë këtu të jemë. Pëti, qka po të me pyjtë, babatë? I kesu të bukur, jevajt dhe bukur, jevajt dhe zhur. Shlirë pëtni, juve ka arë babatimri këtu, apo jo? Babatimri, që në zërata? Në slit, tre drejna, tre drenusha, e kanë tërjek slitën, në slit babatimri ka arterit të një madha për gilanit, e aty i kam lëmë drejna, drenusha, slitën edhe ka marë kamë. Babatimë, e në grupur data, e dhe ori ka shpirë Gjilan. Gjilan? O. E Romanë. Dhe me thonë një gjithë qytetit Gjilanit jemi, a? A besoni ju diçka? Që vazhdimisht edukatoria më ka informu se më ka interesue. Vazhdimisht edukatoria më ka informu që jeni të mrekullueshëm. A keni festu ditën e flamurit ju? Po! Ju lumët, urime po, a keni festu ditën e formimit ushtrisë Kosovës? Po! Ju lumët e urime? Të gjitha! A me ndonin të njeni kur të rejtemi kështu me u bo oficera po ushtarë të ushtrisë Kosovës? O me ndonin ka frizirke! Frizirke, ju? Polit! Polit! E ndonin ka frizirke! Mirë, a e tini? Shumë bukur, u bonë shumë poljeca. Shka me ndoni, qësha rrjet deri të kësusesi, ojti frizere. Në të gjoni për e pësë të pyqe e babatimri. Qësha rrjet suksesi ato dëshira që po ish palos një sot para babatimrit? Unë mendoj që gjitha ato dëshira jonë plëcume. Po, po, për me u plëcu dëshira, qëka janë me mendja juve, qëka dohë me baba Vatimrit? Do... Falimderit! E, ta... Që ofshu me ndërë, po po jam tregoj një sekret që kë sekret vetëm për fëmijët e mrekullueshëm është, nuk është për fëmijët rebela. Sekreti i sukseseve, për me më rritë gjatë karierës juve, kur të rriteni, edukatoria është shkolla e parë e suksesit. Do me thonë kjo është nana e dytë për juve. Pas edukatorës bjenë mësusja, pas mësusës arsimtarja, pas arsimtarës profesoresha, për me imri sukseset, për me imlosu gjitha të shire të juve një, vetëm një punë do të me bo. Në vartimësi, shëndetin po se po me rruj, po një punë do një me bo, që sëse, pa në tërpejt. Gjithë një me mësu, me mësu, me mësu. Do të thot, puna sistematike, puna e përhershme, që atë rritjes juve, kjo juve ta njetën jam garanton suksesin, kjo është ajo formula magjike që ju të të rukëtoni gjatë jetës ju që keni me arritë. Edukatore ne keni të mrekullueshme, edhe mësusja ka me qenë, edhe mësimdhosja tjetër. Kjo është qenë si suksesit, kjo është magjia që nesër, mas nesër, tisave ju shë inxinjer, tisave doktora, tisave polit, tisave ushtarë Kosovës. Në përshatë të parë, futbolës, e vazë futbolës, e vazë. Tjetër, veçëm se punë, vazhdimësin puna,
Bye.
comes Santa Claus, here comes Santa Claus, right down Santa Claus Lane. Vixen and Vixen and all his reindeers pulling on the reins. Bells are ringing, children singing, all is merry and bright. So hang your stockings and say your prayers, 'cause Santa Claus comes tonight. Here comes Santa Claus, here comes Santa Claus, right down Santa Claus Lane. He's got a bag that's filled with toys for boys and girls again. Hear those sleigh bells jingle, jangle, oh, what a beautiful sight. So jump in bed and cover your head, 'cause Santa Claus comes tonight. Santa Claus, here comes Santa Claus, right down Santa Claus Lane. He doesn't care if you're rich or poor, he loves you just the same. Santa Claus knows we're all God's children, that makes everything right. So fill your hearts with Christmas cheer, 'cause Santa Claus comes tonight.